Po të shikojmë pak më tej këtë histori marrëdhënien me Bashkimin Evropian. Ne duhet jemi falendërues për Bashkimin Evropian sepse historikisht ka punuar dhe ka ofruar mbështetje për integrimin e Shqipërisë dhe të vendeve të Ballkanit në Bashkimin Evropian. Ky proces ka filluar madje para krijimit të Bashkimit Evropian të sotëm, që atëherë kur quhesh Komuniteti Evropian. Dhe që atëherë kemi patur disa nisma integruse, që mund të përmendim ato që quhet projektet e bashkimit ndërkufitar. Mëtej, më pas, mas vitit 2000, kemi paktin e stabilitetit, dhe tani kemi edhe nismën e Berlinit, pa përfshirë këtu pastaj projektet e posasme që janë IPA-t. Programet IPA pra janë instrumentet e para antarësimit, quhen to. Edhe këto janë të shoqëruara me mbështetje financiare dhe me asistencë për ndërmarrjen e reformave dhe për të përgatitur për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Çfarë kemi bërë? Asgjë. Nuk kemi përfituar, nuk jemi integruar dhe kush është arsyeja kryesore? Arsyeja kryesore është ajo që sot u tha më hapur atje. Siç e përmendë Unionizmi Politik, u tha që mos pengoni njëri tjetrin. Ja, të ndalojmë këtu, zoti Sheu. Askush nuk mund të vendos veto. Pra, ishte ky kushti vendosur për përfituar nga pakoja. Duhej sikush sipas jush? Po ky duhet sikush sepse të gjithë këto që po të shpjegoja, sepse përfshir... problemet si kemi vetëm me fqinjet që nuk janë Bashkimin Evropian. Për shembull ne kemi probleme me Greqinë, apo Maqedoninë e Veriut ka probleme me Bullgarinë. Pra në vendet Bashkimit Evropian. Po, këto janë, po, ke të drejtë. Këto janë probleme të shtuara, do të themi, por më përpara të shikojmë brenda për brenda rajonit, të themi më mirë, sepse këtu ne, në qo se ndoqet Zoti Rama, sot luajti duke dash edhe të justifikoj vetën dhe të bëj presion kur të përmendi Balkanin e hapur, sepse tha ju na mlidhni një herë në vit, ne duan të mlidhemi më shpesh. Ndërkohë që vetë nisma e Berlinit thot që objektivi, një ndër objektivat madhore është krijimi i tregut rajonal. Me qëllim që ju të përgatiteni për të konkuruar me Bashkimin Evropian. Atëherë çfarë kërkonte ky Ballkani i hapur? Ballkani i hapur me lider mendje mbyllur, duhet të thënë. Sepse siç po të shpjegoja edhe më përpara, dhe ky paralajmërim lidhet edhe me gjeopolitikën, me ndikimin e vendeve anëtare, siç e thatë ju, por rreziku më i madh nuk qëndron tek ata. Rreziku më i madh qëndron përsëri brenda vetes, sepse vetë këto nisma që përmenda, bashkëpunimi ndërkufitar që është i pari projekt, ai kërkonte projekte të përbashkëta. Dhe ne nuk kemi, nuk, vendet tona, nuk ulen që të bëjnë projekte të përbashkëta, të transmetimit të energjisë, për shembull. Unë jam dëshmitar i negociatave, thirrjeve, kërkesës së vazhdueshme të Maqedonisë së Veriut për të bërë linjën e interkonjeksionit të cilin nuk e kemi as sot. Në atë kohë Malizi që më i hapur dhe vendi i parë me të cilin ne bëm linjën e interkonjeksionit, më pas e bëm me Kosovën, nuk e kemi akoma me Greqinë dhe nuk e kemi edhe me Maqedoninë e Veriut. Kështu që tjetër, ne nuk kemi projekte infrastrukturore të përbashkëta. Për shembull, flitet për këtë autostradën e Korridorin Blu. Korridorin Blu. Shqipëria, Malezi, Kroacia, Bosnia nuk janë ulur për të bërë një projekt që ta propozojnë së bashku. Tjetër, të shkojmë tek fqinji jon, tek Maqedonia. Edhe investimet do thithen më shumë, po të bëjmë projekt përbashkë. Patjetër, patjetër, sepse këto kur ofrojnë financime, ata, që ose i kemi para, pas e financimet nuk janë zgjidhja. Zgjidhja janë reformat. Zgjidhja janë, është klima e investimeve, klima e biznesit. Investimet ndihmojnë dhe pranej paketat janë të kombinuara. Me asistencë plus financime. Por desha theme dhe me Maqedoninë e Veriut. Ne kemi vite, ne kemi koridorin 8, që ka filluar herët dhe akoma nuk është bërë koridor. Ne kemi bërë investime për në Vlorë, nuk kemi bërë investime për në Korçë. Që vazhdon kjo historia, një rrugë e filluar në vite. Kemi rrugën e Arbrit, Maqedonia është akoma në fillimet e veta për të krijuar këtë lidhjen. Pra në qofë se ti nuk krijon këtë infrastrukturë, në qofë se nuk krijon këtë lidhje të brendshme, në qofë se nuk krijon të integrimin e brendshëm, nuk mund pretendosh të shkosh tek Bashkimi Evropian. Pastaj